një konkurs për instrumentist në Lezhë, vuri në garë shkollat, traditën familjare dhe vetë prindërit. Ky konkurs i organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Gjergj Lacaj, synon që të evidentojë sa më shumë talente që të bëhen pjesë e kësaj qendre, që sipas përgjegjes së Seva Zefi të bëhet edhe rigjallërimi i jetës kulturore. Janë fëmijë të nxënës nga të gjitha shkollat e Lezhës. Lezhë ka talente dhe fëmijë që janë shumë të talentuar në instrument. Ne kemi fatin që kemi dhe shkollën Vestinde që shkolla muzikës janë të parë që kanë iniciuar dhe bëjnë një punë të mrekullueshme me këta fëmijë, që ka shumë fëmijë dhe menduam pse jo të japim një mundësi këtyre fëmijëve të promovohen, të jenë pjesë e qendrës tonë dhe të zhvillojmë jetën kulturore të qytetit. Kryetaria Juris, pedagogja e Akademisë së Arteve Mimoza Kongu, tha se ishte surprizë për të, një pjesëmarrje kaq e madhe për një qytet të vogël si Lezhë, por ishte e bindur se janë rrethet e fëmijëve që nxjerrin artistë me dhenë. Arti aty fillon nga edukimi i fëmijëve, sepse është një disiplinë që zhvillohet që në moshat të hershme, lidhur me plastikën e duarve apo me mendjen që është duke u formuar. Dhe sigurisht që është pak surprizë dhe kur shikon që në një qytet të vogël, megjithatë që ai shumë pranë kryeqytetit, të ketë fëmijë që e duan kaq shumë artin. Jam shumë mirë, nuk kam emocione. Jam përgatitur. Dhe kam sigurisht, jam shumë i kënaqur që të dalim me këtë person. Keni një kam dëshirë të konkurroj ishte shumë mirë. Për mua mendoj edhe vjen dinamë që të pëlqen sepse përgjithë dhe tingulli i saj. Unë kam bërë shumë kurse me tastirën dhe prandaj kur shkova në klasë qoftë futem në klasë muzike dhe por se fizharmonika mund të ndihmonte shumë me pianot pasi edhe ajo ka tastirën. Unë sot dhe paraqitem me vallën e Lezhës, unë kam 5 muaj që i bi qiftelis dhe është një instrument shumë i bukur, ka tingull nga gjitha instrumentet tjerë që është me dru është ka tingulli më të mirë. Unë në fakt e kam zgjidhur familjare, sepse kam pasur edhe babin edhe prej atij e kam këtë begin muzikore. Prej atij më pas vazhdua duke studiuar, gjeta shkollën në Veslidhja, edhe u regjistrova aty. Një qershori do të jetë edhe aktiviteti i parë artistik që do të jetë kredisisht i fëmijëve të përzgjedhur nga ky konkurs, ndërsa fituesit e tij do të kenë edhe mbështetjen e Bashkisë Lezhë.